Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Fillojmë menjëherë me ngjarjet e ditës. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca sot do të qëndrojë për vizitë zyrtare në Shqipëri, ka njoftuar zyra për media e kryeparlamentarit. Gjatë qëndrimit në Tiranë, Njufca do të pritet në takime të veçanta nga presidenti Ilir Meta, kryekuvendari Gramos Ruçi dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli ka bërë thirrje që shtetet e Ballkanit Perëndimor të lejohen të antarësohen në Bashkimin Evropian, duke thënë se zgjerimi i bllokut do të ishte pozitiv për paqen dhe prosperitetin. Zgjerimi mund të sjellë përfitime të mëdha edhe për rajonin dhe Evropën, duke ndihmuar në stabilitetin, prosperitetin dhe paqen në kontinent, ka thënë Sassoli. Vazhdojmë tutje. Ideja e vitit 2019 për mini Shengenin Ballkanik vazhdon të mos ketë përkrahje nga pala kosovare. Qeveria e Kosovës e kundërshton një ide të tillë, derisa thonë se dy nismat e votuara në ekzekutiv për liri të lëvizjes në vendet e rajonit nuk kanë të bëjnë me mini Shengenin. E ndërkaq, Maqedonia e Veriut kërkon nga Kosova që ta përkrahë një ide të tillë. Ideja e mini Shengenit Ballkanik u prezantua në fund të vitit 2019, e cila kishte përkrahje të mëdha nga Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit, por kundërshtua nga Kosova. E si pasojë një aksidenti të rënd në trafik, dje në rrugën Ferizaj Shtime. 4 persona kanë humbur jetën dhe një është në gjendje kritike në ÇKUK. Viktimat janë prej moshës 12 deri në 60 vjeç. Ndërkohë bëhet e ditur se një person është arrestuar nga policia në ndyshimin e shkaktimit të aksidentit. Kryetari i Shtimës Naimi Smaili ka shpallur të hënën ditëzije në këtë komunë në shenjë nderimi për 4 anëtarët e familjes Ramadani që humbën jetën. Kujtojmë se kohëve të fundit numri aksidenteve u shtua, ndërkaq policia vazhdimisht po apelon të qytetarët që të kenë kujdes. Ushtruesja e detyrës së shtefit të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lilja ka reaguar pas aksidenteve të fundit me fatalitet në Kosovë. Ajo në një postim në Facebook ka bërë thirrje për kujdes dhe vëmendje nga të gjithë pjesëmarrësit në trafikun rrugor, duke thënë se rrugët e Kosovës çdo ditë po shënojnë viktima dhe të lënduar nga aksidentet e trafikut. Urgjentisht duhet të merren masa parandaluese, në veçanti tani gjatë muajve të verës, kur numri makinave në trafik shtohet dukshëm. Kujdes dhe vëmendje për të gjithë vozitësit dhe kalimtarët. Jeta është e shtrenjtë, të humbët në aksident trafiku, ka shkruar Kusari Lila, duke ngushëlluar familjarët e viktimave. Ndërkohë që po vazhdon procesi vaksinimit të qytetarëve të Kosovës me vaksinën kundër COVID-19, bëhet e ditur se vetëm 1 deri në mesditë janë vaksinuar 837 persona. Zyrtarë të institucioneve shëndetësore kanë deklaruar se nga fillimi i procesit të vaksinimit janë imunizuar 80717 qytetarë. Procesi vaksinimit në Kosovë ka filluar me 30 mars të këtij viti, ndërkaq qeveria së fundmi ka arritur marrëveshje me kompaninë Pfizer për sigurimin e mbi 1 milion vaksinave deri në fund të vitit. Nga 15 qershori në Kosovë pritet të lejohen ahengjet e ndryshme për fshirë dhe dasmat. Grupet punuese të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Odës së Hotelerisë dhe Turizmit kanë rënë ujdi për manualin e ri, i cili do të jetësohet për sallat e dasmave, klubet e natës, si dhe pishinat. Qeveria ditë më parë lehtësoi masat anti-Covid duke hequr orën policore, duke i alejuar punën sektorit të gastronomisë deri në orën 23. Ndërsa nga 15 qershori, nëse nuk arritet rasteve me COVID-19, do të lejohen edhe ahenqët. Të dëruar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, do të qemi sërish me informacione të reja këtu në RTK. Mirupafshim.